Yllir Eçi shkruan, përshëndetje, doktor Berisha. Policia e shtetit njoftoi mbrëm që nuk jep leje për protestën e 6 dhjetorit. A do ta bëjmë protestën? Shumë faleminderit. Policia e shtetit njoftoi mbrëm se nuk jep kushtetutën dhe ligjet e vendit. Lidhur me këtë njoftim të policisë shtetit, i rikujtoj këtyre vasalve të Edi Rams se kushtetuta nuk njeh kufizimin për protestat dhe liritë e qytetarëve. Por krahas kësaj, ka një vendim të gjykatës kushtetuese në të cilin ajo inform vendos se protestuesi nuk ka asnjë detyrim t'i drejtohet dhe t'njoftoj policinë. Së treti, policia e shtetit Edi Rama, s'është policia, është Edi Rama, po e trajton samitin e liderëve të Bashkimit Evropian sikur këtu të mbledheshin të gjithë diktatorët e botës në një kohë kur të gjithë ata që vinë në Tiranë përveç Edi Ramës janë burra dhe gra, shtetar të zgjedhur me votën e lirë të qytetarëve të tyre. Komisioni Europian, pikrisht për të qartësuar pozicionin Europian në raport me të drejtën e qytetarëve për protesta, kërkoi publikisht që e drejta e qytetarëve shqiptar për protestë të respektohet. Ndaj dhe ai refuzim është nul en void, është i paqen, tregon fytyrën e vërtet të këtij regjimi, i cili është i tmerruar nga populli opozitar që me datën 6 në ora 12 do të mbush bulevardin e Tiranës si kur historinë e tij. Në këtë protest, me datën 6 në ora 12, do të vërshojnë të gjitha ata të cilët ëndrrën europiane e kanë ëndrrën më kryesore, më të çmuar për të ardhmën e tyre dhe të fëmijëve të tyre. Me datën 6 do të vërshojnë në rrugët e Tiranës të gjitha ata të cilët shofin vlerat europiane si vlerat më të çmuara për ata, për shoqërinë, për kombin, për Shqipërinë. Pra, do të jetë një protest që nuk është parë më njëherë. Do të jetë një protest në të cilën do të buçasë në të katërant thirrja e duam Shqipërinë si Europa. Do të buçasin në të katërant thirrja Edi Rama dhe narkoshteti nuk përfaqësojnë Shqipërinë. Edi Rama, kryehajduti i Evropës dhe botës. Edi Rama, dhunues kryesor në Europë i votës lirë pas Lukashenkos dhe Putini. Edi Rama, një tradhtar i vërtet i kombit shqiptar, një vasal i verbër i Aleksandër Vučićit, avokat Mjeran, i Serbisë së vogël dhe interesave të Putinit me ato që bën. Pra, kemi kaq motive për të qenë me datën 6 në sheshet dhe rrugët e Tiranës, duke garantuar sigurinë plot të miqve tanë të cilët ne i përshëndesim dhe konsiderojmë atë një nderim të madh për kombin shqiptar, por në asnjë mënyrë dhe asesi për Edi Ramën, i cili përfaqëson, nuk përfaqëson shqiptar, vullnetin e tyre të lirë, përfaqëson narkoshtetin që ka ndërtuar, përfaqëson aferat e të mërkme korruptive mbi të cilat është zhytur vjedhjet e mëdha, përfaqëson gjithçka që shtroi këtë popull përsëri në popullin e gomoneve, në boat people. Kështu që ne duhet jemi aty, të gjithë së bashku, dhe do jemi.